Hajde sot e krejt po shkojm, dasëm lautja jeshojm, Dy bilbila ku vendoj, degëm deg selam na qojm. Hajde sot e krejt po shkojm, dasëm lautja. Hajde, çka u bu mëre, që ki? Që ki që po kom kështu? Non, jam përmallu, ke shtrëngu motrat Mustafa. Ai, U përmallu, më non. Qysh nuk janë qikat mija, luja nana vetë që i ka, më non. E pse më non, po që? Qka pse? Qysh më non pse? Që sa herë martojnë vëllavin e vet ato? Që 100 herë martojnë vëllavin e vet? Pa një le të martojnë mëre? Le të martojnë më non, po përmallojnë apo kaj? Qysh nuk kanë motrat tua ato? Po e non. Lem Allah hire t'i ngoj së lojme, lem. Lojme të. Pa, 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 pa. Që më non çfarë zëtni. Me karavata, me... Jam janë nëna vetë që i ka, këse. Kush më i non zëtni? Që ta dhe? Këto farë hajnash? Kush hajna, gran? Që ty në pju thu hajna, pse shka vjedhin këta? Po qka nuk vjedhin këta bre non, qka nuk vjedhin? Kush më re hajna këta krejt me karavata, me ti shakat për marak të zotit. Si zotit që ka dit me falë. E pse shka vjedhin këta, gran? Qka vjedhin këta? Po dhe? Qka nuk vjedhin këta e non? Ja, ja, ja. Ja me nanën, ja, të nëherë hajnat nuk janë kanë kështu. Hajnat janë kanë për në laft, kanë vjedh pula, kanë vjedh zëje, kanë vjedh kingja, delme, çfarë... Ja, edhe për qëta në thash hajna. Oj, non, le se hajna janë këta. Pse bre ma shky me agran? Pse bre ma shky me televizorin? Po e shima s'po më i shojnë unë. Qka me... Po ma bre agran ka dhe se statuci ke bre agran bre. Po statucin e pash me së të me. Ej, nuk po dal, nuk po dal, nuk po dal gruaja, s'po dal, s'po dal gruaja, s'kam çka po, s'po dal gruaja. Shka ka bre jero mu qu Shaban bre ma hupi statucin bre Shaban. O doj, George Bushi ke. George Bushi e pej thët statuc. Ai ç'po statucit? Alo, kam në shtëpi, o, ke sakatu bre. A drejt. Kush më re andër ke pa? U zotit vraft Shaban, ha. Statucin. Po statucin unë me syt me rrancë po mbani ju mu krejt. Statuc e ka jam George. Çfarë George? Ej, Ha? unë të s'kena me bri statucin, gorë, gorë. Mëre bre shkani e theft. Ti nashta nuk e mrin, pa unë e po inshallah. A ti më se mresh.